Miq Foundation Podcastin, miqësisht e Lida, episodi 69. Përshëndetje, miq. Është një ditë sot që ne ndajmë me një grup prej atyre që ne punojmë, një a mund ta quaj një shprehje që është të bësh freskë. Dhe zakonisht kemi gjetur një ditë të martë. Dhe kjo është ju drejtohet kryesisht personave që janë duke u marrë me zhvillimin e tyre personal në fushën e burimeve njerëzore ose në fushën e funksionimit të drejtimit të njerëzve. Pra, si ta bëjmë të mundur drejtimin e njerëzve me sa më shumë produktivitet. Ka shumë persona që investojnë në veten e tyre. Në moment që ata vendosin një objektiv, shpeshherë qëllon që kur shkon në vendin e punës, zbatimi i këtij synimi për të arritur të synim nuk është i lehtë dhe nuk mund bëhet vetëm ata on their own. Dhe le të marrim rastin konkret. Këtë javë ne kemi bërë mbarua me modulin e rekrutimit me grupin e burimeve njerëzore. Dhe aty kemi folur gjatë e gjërë dhe folëm qoftë në teori, qoftë në praktik, folëm për intervistimin sjellor. Patëm në fakt edhe intervistime reale të momentit dhe rekrutime reale, sepse ishin dy prej tyre që në fakt vendosën që mund të marrin edhe i punësojnë ata që të intervistuan. Por çfarë ndodh kur këto zonja e këta zotërinj ikin nga trenimi dhe shkojnë në ambientin e tyre të punës? A është kaq e kollajt për shkak të përçosh aty mendimin që rekrutim do të punësosh më të mirët. Dhe rekrutim do të mbështetesh për shembull në metodat më të mira bashkohore që është intervistimi sjellor. Nuk mund ta bësh vetë vetëm këtë gjë. Ti je detyruar të punosh me të tjerët. Dhe ne themi, pse të mos ta kthesh këtë lloj detyrimi, ta kthesh në një qëllimin tënd, të ndërtosh marrëdhënie. Dhe pikërisht kjo është pjesa ku ne me shaka themi të bësh fresk. Ti përcakton për shembull, nëse do të ndrosh procesin e rekrutimit në një kompani dhe do ta përmirësosh, sepse kjo është në të mirën tënde së pari. Ti je duke investuar tek vetja dhe je duke mësuar, je duke përdorur, je duke ndyr duart tek kjo kompani. Pse të mos ketë të mirë kushdo që është rreth teje? Pra tham që mund të jetë ky grupi këtyre që mund të quhen të fuqishëm në pozicion në organigramën e kompanisë dhe janë persona që cilët vinë nga drejtimi i lartë, janë persona që vinë nga departamenti, nga vjen prodhimi ose linja e prodhimit, nga vjen buka në kompani. Janë ata të cilët vinë nga departamentet cilët janë të fuqishme dhe kanë vlerë shumë të dukshme në vlerën që prodhojnë në zinxhirin e vlerës në kompani që janë, themi departamenti financës, shumë e rëndësishëm. Mund të kemi persona cilët vinë nga departamenti i ligjit që është po aq i rëndësishëm, prokurimet e tjera, të cilët janë persona cilët kanë shumë vlerë në vendimarrjen që merret në rekrutime për shkak. Cilët ti duhet të kesh në listën e personave me cilët duhet të bashkëpunosh dhe duhet të ndërtosh marrëdhënie. Një grup tjetër, janë një grup të cilët ndoshta në organigram mund të mos kenë këtë pesh në titullin e tyre, por janë njerëz karizmatik, janë njerëz të cilët ju shkon fjala në grup. Janë njerëz që ndoshta mund të kenë një farë karizme dhe është një fjalë që shpërndahet, të kthehet në një proces i cili ka defekte plot, një proces i cili përmirësohet në mënyrë të vazhdueshme. Këtë e bën vetëm krijimi i një grupi. Ndaj u nxis cilin do që ka vendosur një objekt, një synim të vetin, ku do të arri, të filloj të ndërtoj grupin e njerëzve, të cilët janë stakeholders, cilët janë vendimarës së bashku me ne, në arritjen e këtyre rezultateve në kompani. Mi sa po kene ndjekur një podcast nga Emi Coaching and Consulting dhe personalisht nga Elida Motra Iliazi. Nëse keni interes për më shumë, ju lutemi na gjeni në www.emivizcc.com ose në rrjetet sociale me emra tan. Gjithashtu nëse jeni të interesuar, ju lutem lini komente dhe çdo gjë që ju do të thoni, mendimet tuaja, ta dini që janë më së të vlefshme për ne. Gjithçka që ne bëjmë, e bëjmë sepse duam të ndihmojmë. Duke uruar gjithë bekimet e Zotit, miqësisht Elida.